Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj ka bërë kallëzim penal duke pretenduar se 2 persona që figurojnë si kallëzues në një dosje hetimore ndaj tij nuk ekzistojnë ligjërisht. Sipas tij, emrat Nesti Angoni dhe Nasta Pollumbi nuk rezultojnë në regjistrat zyrtar të gjendjes civile, pavarësisht se dokumentet mbajnë nënshkrime në emër të tyre. Në kallëzimin e dorëzuar, Veliaj pretendon se nuk bëhet fjalë për një denoncim anonim, po për një stimulim të qëllimshëm të identiteteve reale, me synim krijimin e një kallëzimi të besueshëm përpara organit akuzës. Ai argumenton se kjo praktik përbën jo vetëm falsifikim dokumentash, por edhe ndërhyrje në procesin e nisjes së ndjekjes penale. Sipas pretendimeve të tij, mbi bazën e këtyre dokumenteve janë ndërmarrë veprime hetimore me pasoja konkrete juridike, duke ngritur pikpyetje mbi standardin procedurial të ndjekur në rastin konkret. Veliaj shton se në dosje figuron edhe një tjetër identitet i ngjashëm, çka sipas tij forcon dyshimet për një model të përsëritur të kallëzimeve artificiale. Në kallëzim kërkohet hapja e një procedimi penal për falsifikim dokumentash si dhe identifikimi i autorit real që qëndron pas këtyre materialeve. Ai kërkon gjithashtu verifikim të plotë rrethanave që kanë çuar në nisjen e hetimeve ndaj tij nga SPAK.